Po unë mendoj që ka qenë kërkesa e saj, t'i ketë aty. Se s'ka kujt ja le ose ku e di unë, se njerëzit e ujit i majnë, t'i majnë mocat e qentë i di 2 3. Po jo, jo 3 muaj. Pastaj thonë vllai, e di si është problemi? Unë s'jam tu bo bidelin e mocës tate, e kupton? Po pra. Edhe kështu ka qenë një gjo, i, i, i ka kërku, i ka nërë se s'ka ku i ço. E kuptoj se janë si fëmijë, po dili për zot, kaq, pik, e mbyll diskutimin se Jo, ajo, tha e shkreta, s'ka problem me bëj. Po tani duhet t'i japin drejtim këta. Po bën ça? Merrini, thotë. Po nuk ka ku t'i çoj, produksioni thotë kujt ja jap. Ajo do t'i japi macet, t'i fali. I, i ka ngel dopio gjashta në dorë, pra. Po pra. E, pra. Produksioni dopio gjashta me, me mocat, mo, Mozës me mocat. Tani, kush i merr mocë? Ose le, se dhe moca, dhe me i morë, me i qitë maton murit, që t'i japin të hajnë, moca fluturo kazavirret i vje prap, se e një herë. Tani nuk e di unë këtë gjë. Po unë aty s'rrim, hë, se nuk... E zgjodha me shumë qef, e zgjodha. Ai ishte, po... S'kisha... S'kisha alternativë tjetër. Alternativë. Po që gjumi, ato pak orë gjumë që bëjmë, sa janë? Po t'i bëjmë të sakta dhe të rehatshme. Po ndryshe... Se nuk bëhet gjumi ashtu. Mbaroi filmi. 5-6 orë Gjumë me siklete. 5-6 orë të sakta, duen. Lepuri! Lepur! Hajde lepuri! O bukurosh! Ua, kanë dalë gjithë lepurushat këtu. Numëroj një çikë. 1, 2, 3, 4. 4 janë njerë. Aman më sa të bukur janë. Poni është çmendur tani. Gjynah, këto kishin nevojë për ujë, se janë shumë të vogla. Edhe sera paska drita. Po, po. Edhe që ka serë moderne nga ato që rrisin bimë mjekësore. E, mirë, o mirë. Jo, kështu është bërë super investim. Po, unë mendoj që ky, ky format pa minimumi 10-12 vjeçar nuk, nuk mbyll ciklin. Thua? Pa diskutim. Një 10 vjeçar po një. Po një dekadë, tre vite u bë, ja, ky është i treti. Po shkoi dancing 7 edicione. 7 edicione, po. Që themi nga ana e investimit, ka dhe ai ato të vetat, ë, se me Për mua duhet ta bëjmë prapë. Se ka kostume, ka skenografi, ka... Ka, po, nuk ka, është po, si ka ky. shumë show. Si shpenzime, them. Ka shumë show. Shumë e bukur është. Ndoshta duhet gjetur një çelës që të ngacmojë një çik atë që dhe shqiptarët duan Nuk e di tani se dhe të rrish bësh debat, nuk e di. Po të gjesh një çelës që të jetë ndryshe. Dhe ajo është patjetër me disiplina fikse? Nga herët e tjera. Ashtu e ka? E? Formati e ka që duhet patjetër ajo disiplina. Latin dhe standard. Po. Latinet janë latinet, standardet janë vals të tjera. Po tu është transformuar në kuptimin se e bëjnë në një, në një mënyrë më të adaptuar edhe balerinëve profesionistë, është fut kontemporane, moderne. Po pra po. Hip hop, dance, dancehall. Freestyle ka. Po, po mirë më mirë është. Ka, ka Po, dhe hapësira sa duash. Të rriqe pak? Po. Hesim. Jepi. Okej. Edhe pak. Bo. A Ke kupto- vend sa dush ti. Me fjalë, shive qa, Po. qa është bo, s'ke ku me hec. Ja. Ku... Bo, leje këtu tani, të bëj dhe këtu gjysmën dhe marru. Po. Se deri këtu arrita, vetëm t'i hudhi çik. Që do hani sot për darkë, apo ke... je Po me- di unë po bëjnë, jo unë s'ha darkë tani. Po më haj shumë bukë, kishin sjellë një bukë të mirë, hapa një sardele, hëngra dhe pak gjizë, ashtu ishte, hëngra dhe i copë tortë, Sardele kuti. kuti. Po Janë, si, është ushqim fantastik. po nuk ishin të mirë. Ishin trasha, nuk ishin sardele të holla. Kishin bërë një të madhe, të ndarë. Edhe si me një salcë të kuqe, nuk më pëlqeu fare. Ata janë mira me vaj ulliri dhe kaq. I hodha pak limon, se s'po më pëlqente ajo që e kishin përzier me salcë kuqe. Po. Kishin dhe ushqime nga dje, nga... Se dje kishim sushi e maki kështu. Mirë? Ato ishin shumë të mira, po nuk hapa fare... Kujdes mikrofonin. Nuk e hapa fare frigoriferin dhe hëngra. Torta ishte per. Torta ishte fantastike. Oh. Sa ditë u bëra unë këtu? Mm. 10 ditë. 10 ditë tu pa pemën.